Përshëndetje, zonja e zotrin. Vision Plus rikthen në ekran pas një eksperiencë të suksesshme reality show-n e njohur nga e para. Extreme Makeover Home Edition Albania është një nga formatet televizive më familjare më të ndjekura në mbar botën, i vlerësuar me 2 çmime ndërkombëtare Emmy. Por si e përjeton këtë eksperiencë së re autorja dhe moderatorja i këtij formati? Gjithmonë kam realizuar emisione të përditshme, transmetime live, këtë herë një terreni më risjell në një tjetër eksperiencë vërtet të pakrastueshme. Nuk është e lehtë të shkosh në familje me vështirësi shumë të mëdha ekonomike, sociale, të shohësh fëmijë të vegjël që të shohin në dritë syrit dhe që i gjithë stafi ynë për ta është një shpresë shumë e madhe. Në fokus të këtij show janë familjet që përballen çdo ditë me vështirësitë ekonomike dhe jo vetëm. Histori njerëzore dhe një realitet ndryshe, i prekur deri në detaj. Ne shkojmë dhe takojmë familje, apo shkojmë dhe shohim zona, të cilat unë nuk i kam ditur që kanë qenë në Tiranë. Dhe realisht një javë, është një javë plot xhirime. Dhe të arrish ta përkthesh atë emocion që ti merr gjatë një jave, ta përkthesh në disa minuta transmetim. Për shkak të impaktit social dhe mesazheve që përcjell, Extreme Makeover Home Edition u bën një ndër show-t më të ndjekur në vendet ku është transmetuar. Nga e para, jo vetëm që është një format i cili detyrimisht duhet të qëndrosh në terren, por të bën të jesh shumë me këmbë në tokë dhe të shohësh se çfarë ndodh jashtë asaj jetës përditshme që neve na rrethon. Nga e para, starton sot. Të gjithë teleshikuesit do të kenë mundësi ta ndjekin nga e para çdo të martë, ora 21 në Vision Plus. A jemi gjithë gati? Gati!